Ndërkaq është mbledhur këshilli politik për reformën zgjedhore, ku po diskutohet ndoshta dhe përfundimi i draftit që më pas do të kërkojë miratimin e të gjitha forcave politike përse takon në reformën zgjedhore që pati një marrëveshje politike për ta përfunduar. Renaldo Saliani ndodhet aty ku po zhvillohen punimet në Pallatin e Kongreseve. Renaldo, me mbrëma, si është atmosfera aty? Çfarë ka ndodhur deri tani? Me mbrëma, Ilva, ka pasur debate në mbledhjen e sotme të këshillit politik, megjithëse palët kishin premtuar se kjo do të ishte mbledhja e fundit dhe në përfundim të kësaj mbledhje, drafti që do t'i dorëzohej Komisionit të Posaçëm Parlamentar do të ishte gati. Pak minuta më parë, zonja Rodina Hajdari është larguar nga mbledhja e këshillit politik në një deklaratë që ka patur për mediat me tone të ashpra, ajo ka akuzuar majorancën dhe opozitën se edhe në mbledhjen e djeshme, edhe në mbledhjen e sotme, janë duke diskutuar për procedurat e tenderit, një gjë sipas saj e parëndësishme dhe që nuk duhet të jetë objekti punës së këshillit politik, pasi sipas zonjës Hajdari, këshilli politik duhet të merret me çështje të tjera më të mëdha. Ajo shpreh se nuk do të marrë pjesë në mbledhje për sa kohë aty diskutohen detajet e tenderave, por këshilli politik duhet të merret me çështje të tjera dhe të detajojë 12 pikat e marrëveshjes së nënshkruar nga palët. Burime nga mbledhja e këshillit politik bëjnë me dije se tema që po diskutohej në momentin që zonja Hajdari është larguar, ka qenë procedura e tenderit për identifikimin biometrik. Partia Demokratike kërkon që të sankcionohet në ligj procedura e tenderit për identifikimin biometrik dhe në këtë gjatë bisedave, gjatë këtij diskutimi. Pra ka patur diskutime dhe mosdakordësi nga ana majorancës. Kjo ka bërë që zonja Hajdari të largohet nga mbledhja dhe për të mos u rikthyer më në atë mbledhje. Çështjet që mbeten të diskutohen në këshillin politik është çështja e shkrirjes së KQZ-s dhe reformatimit të saj dhe disa detaje për identifikimin biometrik. Ndërkohë që më herët është përmbyllur draftimi i financimit të fushatave elektorale dhe partive politike dhe çështje të tjera të diskutuara më herët nga palët. Okej, që ta kuptojmë pak, Renaldo, zonja Hajdari ka dalë nga mbledhja dhe nuk është rikthyer më, pra nuk është pjesë e diskutimeve në këshillin politik aktualisht. Zonja Hajdari doli nga mbledhja, për para gazetarve tha që nuk do të rikthehej më në këtë mbledhje, dhe më pas është futur sërish në ambientet e Pallatit të Kongreseve, por nuk ka dalë më që aty. Dekor, ta ndjekim pak prononcimin e saj që dha pak minuta më herët? Mbledhja nuk ka përfunduar akoma, por kemi gati 2 orë që shpenzojmë kohë duke folur për tenderin e identifikimit biometrik. Kam 2 ditë që rrinë të këshill edhe vetëm e gjë që diskutohet është pikërisht ky tender. Unë nuk kam artu të bëj merrem me tendera edhe të merrem se kush do si do t'i ndajnë ka pazaret edhe kush do ta bëj tenderin, si do ta bëj tenderin, ata fusin këta në ligj tenderin apo jo. Unë u largova nga ky takim dhe kam gjëra shumë më të mira për të bërë dhe për të shpenzuar kohën time me qytetarët dhe jo të merrem me këta anëtar të këshillit politik që sperrin absolutisht me asgjë të dobish. Sa herë të flitet për tendera, unë nuk marr pjesë.